përshëndet, jemi ishte mi. Jemi më në fund pam një ditë të bardhë. Më në fund pam një ditë të bardhë në Athinë. Dhe ditë të bardhë me tërkuptimin e fjalës, me 20-30 cm të borë, jo, kështu si do këndo. Edhe kështu, ne do me të familja to, si fëmi të lumëtur që jemi, do në për të luajtur. Ja, edhe fëmijët e mi, që nga i madh deri në i vogli. Tash i makina zbehet fjalë të kalon. Edhe Kristiani e odhi i vllai poshtë. Ja dhe vllai i vogli Kristiani. Tani, i thonë 20 djalë këti, që shtrihet në mes të rrugës. Jo, thoni, mirë këti i vogli, këtë akort, se nga mosha. Po si ti thuash 20 vjet këti të madhit? Nese, halat të gjitha. Se njërë në kaq vite shumë të borë neve këte. Dhe kur vjet të borë së kur nga ka rëndo të arira. Bukur është. Po për një dy ditë më shumë s'ke që do. Se nuk mbledo do të fëmijët me motër. Ja kështë. O! Dhe ju thash, mamin lere një vetëm të bëj video, se mamin nuk duron do të bam bume të pabore. Të gjojnë këta. Ta shti, të vazhdojmë dhe të ta. Shemi pas pak. Ua, qëfar pamje. Pamje magjike. Sa bukur. La Cristiani. Ja dhe kjo i votë sklitim. Oj, dhe. Cristiani, bëni një plak bore. Kristiani nuk arritëm dhe në karota, ba e një njërë. Zemra, ty po të marrë që po e bën këtë topin e math. Po bën një njëri ka, këshu ka, dhe borë. Dhe në kryo, të te? Kolo, jera. Deni, është buri ima i. Mama jam e djemtë. Ashi mama jam e vogël se djemtë. E për qartë të bëjmë. Ma jem dorë në orë se të ngre. Ma e dhe. Opa. Ja dhe avash avash. Po përsi të tani që dojë. Plakun e borës po e bëjmë. Tani do i verë Kristiani i dy duar. Kristian me një dorë. Merja dorën tjetër. Do të prishësh. O më meri ka su qka dhe një duken. I ka një me lartë me poshtë. Deni, unë dhe ketë si qka të këshu një... Miri ka su qka Deni. Lere, shikoj, tamam. Shiko, sa të njëto Deni. E ke bërë një soj si vetja tënde.
I qetur i rojtur. I qetur i rojtur. Mirundë nuk e ke kështu tash, të themi të drejtën, no, Deni, se unë nuk e ke kaq të madhe. Po ja veri një herë kokën afër, një soj jeni të dy. Po i bëri dhe vetu la ore. Ua, po si e një veten mira ju. Kristian, hajdon. Po ka mami birë me ka mami shpirt. Shumë të bukur e Deni. Bravo, jo Deni. Jo, se Deni e i dha atë përfundimi. Ja dhe unë me burin këtu, se fëmijët i kënë një qikë më përpara, se ne pleqemi tani, a vash a vash, si jemi të ri, tani ti i kim shpejt. Dëbore është, si qërqis topulli mi e barburo, shikoj me mjekër, me kështu, ashtu, nese. Po e shijojmë shumë këtë ditë, edhe nesër kështu do jetë. Ta shi, nesër ditë, lekës me të ri do dalim prapë neve. Se nuk vinë me këto ditë të barta. Ja, kështu.